porritet me thirrjen e njëjtë. Edhe këtë të pramt njësoj si tash e Sovjet, Arsa Dehari prapa vitës ka qindra persona, që bashk me të po kërkojnë drejtësi për rastin Astrid Deharit. Por drejtësia është peng në duart e prokurori si pas babaj të ish aktivisti televizjes vetëvendosje. Një prokurori e Mirfilt, për një rast si të asritit që është vrarë në burgun e Prizrenit, mos për 7 dit, mos për 7 javë, për 7 muaj do duhet të zbarte këtë rast. Vetë fakti që 7 vjetë nuk e zbarë rastin, fletë shumë se është një drejtësi e manipuluar nga vetë prokurorët. E këto vërejtje për sistemin e drejtësis po i thonë nga objekti i prokurorisë speciale, aty ku edhe u pozicionuan protestuesit. Këto nuk mungoi as avokati Tom Gashi, i cili jo për hir të parë, po ngre zërin për atë që po e quan neglizhim të institucioneve. Vrasja Astrid Deharit është duke u fshehur nga kjo prokurori përballë këtu, dhe nuk dim se për çfarë arsye prokurori i çështjes, respektivisht prokuroria si institucioni që do duhet të ishte më i besuari në shtetin ton, nuk jep kurfar informata se çfarë po ndodh me këtë rast. Pjesë e protestës ishin edhe shokët e Deharit, të cilët kujtuan ish aktivistin. Ne nuk kemi drejtësi për aktivistin, shokun, udhërrëfyesin, mësuesin, simbolin e rezistencës Astrid Dehari. Shok i pazëvendësueshëm dhe aktivist i zëshëm, punëtor modest, i guximshëm dhe adetashës. Në fund, protestuesit në dyert të prokurorisë vendosën pankartat me mbishkrime, prokurori mos të fle, e 7 ditë për asritin janë shumë.